Në raste të veçanta të nëzjerjes ilegale të lëndëve të para minerale dhe dolarve Amerikan janë zbuluar në aeroportin Aleksandri Madhë në Shkup. Në rastin e par janë zbuluar 32 kg lëndë të par minerale, për të cilat konfirmohet se janë gërmuar ilegalisht nga teritori i Macedonis, dhe në rastin e dyt janë gjetur 37.000 dolar Amerikan. Lëndët e para minerale janë zbuluar djetë e kështetasi kanadez rëvë, i cili nuk ka paracitur asgjë për kontrol doganorë, por në bagajnë e ti gjatë kontrolit janë njëtër 17 mbëdhjet qeset të mbushura me materi i organike minerale. Në biset me personin u konfirmua se bëhet fjal për mostra të gërmuara nga teritori i Majqedonis dhe i Kosovës, mbitë të cilat tashmë janë kryer prospekte eksplotuese geologike, paleje për kace dhe nga organet kompetente të Republikës e Majqedonis. Lëndët e para, minerale janë konfiskuar, ndërsa kunder personit është ngritur procedurë penale, Për kundër kësaj të shtetasit e Macedonis të cilët është dashur që të nisen për në Zagreb, janë zbuluar 37.000 dolar Amerikan. Shtetasi i Macedonis arë ka paracitur se mban vetëm 300 euro, por përshka këtë dyshimit gjatë kontrolit nga anaj në punësit doganor, janë gjetur 39.600 dolar Amerikan. Nga dretoria doganore informojnë se në pajtim të ligjit për punë devizore, mund të nzire në mjetet devizore në kundër vlerë për 2.000 eurosh dhe për këtë 2.600 dolar i janë këthyrë pasajgjerit dërsa 37.000 euro të tjera janë konfiskuar, kunder personit është ngritur procedur penale.